Manifestimet turistiko-argëktuese që u organizuan gjatë dy ditëve të kaluara, edhe zyrtarisht u hap sezoni si vjetëm turistik, nga i cili pritën rezultate të mira edhe përkundër krizës ekonomike globale. Ndiqni kronikat në vazhdim nga këto manifestime. Të hinten në ulqin me rastin e përfundimit të pjesës së parë të punimeve në kaldrëmin që do të mbulojë pjesën më atraktive të këtij qyteti, u organizua ceremonia hapjes së lëmbe. Në ambient tashmë shumë më të zbukuruar, u tubua një numër i madh i qytetarëve për të shijuar këngët e disa grupeve muzikore të ftuara me këtë rast. Të tubuarit i përshëndeti kryetari i komunës së Ulqinit, Gëzim Hajdinaga. Ju dëshiroj mirëseardhjen në Ulqin, në qytetin mikpritës, me traditë mijëvjeçare, me mozaik qytetërimesh, bashkëtesash, gjuhësh dhe kulturash. Në Ulqinin ton dhe tuajin, besimi me njëri tjetrin, njohja historisë e kaluarës, respekti reciprok i besimeve janë cilësuar për herë faktor besnik të rëndësishëm që duhet nderuar, sepse i shërbejnë ndërtimit të qytetërimit dhe vlerave të përgjithshme. Qyteti ynë është një zonë me pasuri shumë të rëndësishme kulturore. Në të mund të hasësh pasuri ndërtimesh historike dhe qendrash arkeologjike, të cilat për nga interesi dhe dalmia mund të krahasohen me cilin do vend tjetër të botës mesdhetare. Ne sot inaugurojmë kaldramimin e kësaj pjese qendrore të qytetit, një investim i cili e ka koston prej afro 900.000 euro. Mjetet këto të siguruara nga buxheti i komunës. Punimet i ka kryer firma e njohur nga Bosnia, Promives. Krahas kësaj është bërë edhe një hyrje e tërsishme në rrjetin e ushqelësit, në kanalizim dhe në rrjetin e PTT-s. Me këtë rast u cek edhe rëndësia e restaurimit dhe rikthimit të kronit me shkallë, i cili sipas të dhënave arkeologjike daton nga shekulli 18 dhe është simbol i rëndësishëm i kulturës së lashtë të Ulqinit. Në vijim, zoti Hajdinaga dhe të ftuarit e tij prenë shiritin dhe në këtë mënyrë hapën solemnisht kaldrëmin. Të pranishmit patën rastin që të shijojnë specialitetet, të përgatitura inkas për këtë rast nga dyqandrit e kësaj rruge, me të cilat biseduam për projektin e realizuar dhe për manifestim. A mund të na tregoni çfarë domethënie ka për ju hapja e kësaj rruge tani? Kjo valla është e para herë që bëhet në Ulqin një investim kaq i madh. Është zbukurim i mirë është kjo. Për mua, ç'është është mendimi im? Unë mendoj që ky është një ndër projektet më të mira që ka mundur të bëjë komuna e Ulqinit, që është dashur sa vjet më bëhet ky projekt që ja ka gjallu këtë pjesën të Ulqinit. Mendoj që kryetari ka marrë pjesë në projekte shumë të tjera, por ky është një ndër realizimet më të mira që ka mundur të bëhet deri tash. Ju duket atmosfera sonte tek këtu në Ulqin? Atmosfera është shumë mirë dhe shpresoj që kena pas shumë organizime kështu inshallah dhe hapje të reja të rrugëve të projekteve të reja. Si ju duket atmosfera sonte? Valla, asnjëherë s'ka qenë kështu. Të gjithë kishin përgatitur ushqime nga më të ndryshmet, të cilat populli i pranishëm nuk nguroi t'i shijonte. Kena pas do peshk, traditon, të spigje, do da mërësira, vole i shpijet, djallë shpijet, gjenat se kërësore për i shpijet, për i kartuni si dhejna. Si u shduk të programi i sotë? S'kena pas kohas me e pa, se kem këto të ankohen, por sa kena një mirë, bukur, që që dhe këtë projekt i shkry, ishtë do të mecë. Këtë manifestim e shënoi koncerti i Mega Yllit Kroat, këngëtare së mirë njohur Severina Vučković, që mbajt në orët e mbrëmjes në plazh të vogël. Me një spektakël muzikor, por edhe me organizim të lojrave të ndryshme në plazhin e njohur të Ulqinit Copacabana, dje u shënua një maj dhe fillimi i sezonit të ri turistik. Vjetë ke fillu së pari herë me një maj, fillimin e sezonit edhe ke thanë do të bëjmë tradicional, me thanë vite për vjetë me një maj do të fillim, me thanë fillimin e sezonit. Na jemi edhe obliguam ka ona të mirat e detit të Ministrisë Turizmit me një maj që tjetë një pjesë të plashe pregaditun, dhe me thonë edhe aja është edhe qesja që i gjatë cili u e ka e filloj gjithmon me manifestim për thonë një marketing të thomë që të shien se janë edhe të media dryshme cilët dhe më thamë në dhanën e tërë, edhe cili të mendojë se ashtë një gjatë që të shojnë se në Ulqin ka fillu sezoni 2009. Edhe për kundër motit jo asë të përshtachem për plash,
për të përcjellë përmbajtjet e këtij manifestimi, por edhe për të kaluar një ditë pushimi në ambientin e Copacabanës, për të dytin vit me radh vjen një numër i konsiderueshëm i qytetarëve, jo vetëm nga Malizi, por edhe nga Shqipëria e Kosovës. Ti e shihni edhe vetë, edhe që moti e banet veten, shive, më thon, por mund të kapen me naturë, natura ka dhe të bëjnë të veten, ne apo bëjmë të tonin, mund të firë të shini dhe vetë, prej gjithanet e marit zi, dhe prej vendet tjere e Kosovë dhe Shqipërit kemë mund të firë të tonë, që do të sot, do të kaluen do qeset mira këtu, bashkë për ne, me muzikë, me sport, me gjanat dryshme, dhe me thonë një ditë, një majtë, që nuk festohet si dikur në kohët komunizit kërë në bërë parada e pionire zë, një njërë relax, me thonë edhe të një njërë shumë tjetë. Kompania Hollegro, që është qira marse e Copacabanës, për të gjithë turistët që do të vizitojnë ulqinit gjësish lokalet që menagjon, ajo paralajmëron për mbajtje argëtuose gjatë gjithë sezonit turistik. Investimet do të vazhdojnë gjatë verit, si në Copacabana ashtu në Hollegro, në plazhin e vogël, dhe me thonë vetën të presin që të vinë muzafirt, muzik, mirë presin kërën në pas bolë prej ne, anën tonë, dhe me thonë kërë stafit Copacabana së kompanisë Hollegro, si e kemë bon vjetë për vjetë, mis Copacabana dhe manifestime dhe dryshme tjera, zdo të me gojnë në Copacabana. Kjo ndërmarje turistike, por edhe hotelieret e tërë të ulqinit, duke pasu parasysh krizën ekonomike që ka përfshirë tërë botën, për këtë sezon turistik do t'i korektoj çmimet, gjithsesi t'i zbresë deri në 25% në krahasim me çmimet e sezonit të vitit të kaluar.